Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Pas përfundimit të eksperiencës së saj në spektaklin Dance Albania, Anita Haradinaj ka rrëfyer disa detaje nga kjo përvojë. Ajo tha se u largua nga spektakli këtë të hënë për shkak të problemeve shëndetësore, por nga ana tjetër e ka cilësuar si një eksperiencë shumë të bukur, të cilën e ka shijuar shumë. Anita Haradinaj tregoi në një intervistë se bashkëshorti Ramush Haradinaj, i cili në fillim e kishte mbështetur, kur kishte parë spotin në të cilin balerini ngrinte lart Anitën, për 3 ditë nuk e kishte marrë në telefon. Nuk është se e ka parë, e kam thënë në fillim dhe në intervistat e tjera që ai në fillim, kur i thashë unë do marrë pjesë tek Dance Albania, më tha bëj ç'të duash, ti e nje televizionin, si të duash bëj, e mirë dhe erdha unë. Kur doli promoja e emisionit dhe që balerini më ngriti lart në ajër, nuk më mori në telefon për 3 ditë. Unë shkoja në prova dhe u thoja të gjithëve, s'më ka marrë Ramushi në telefon. Nëse një ditë të bukur u thosha pastaj, hëse sa të shkoj në shtëpi rregullohet, se filluan më tej të shqetësoheshin të gjithë. A të mori Ramushi? U thosha jo, s'ka gjë se e rregulloj sa të shkoj në shtëpi. Sa shkova në shtëpi e rregullova të muhabet, u shpreh Anita Haradinaj.